Deri tani mirë, ok, tek politikat shëndetësore, tek politikat arsimore, tani pak për politik. Pyetja e parë që për ta shtruar pak bisedën për çështjet politike, si po ndjeni si antari i Këshillit Bashkiak të Tiranës? Ka nisur puna atje, a jeni aktiv, a si jeshini, çfarë do të propozoni? Ka nisur puna, problemi është që akoma ke një Këshill Bashkiak që nuk e ka kuptuar si duhet funksionojë. Se? Për shembull, keni marrë njoftim kur është mbledhja radhës ju si media? Unë personalisht jo, por besoj duhet të ketë njoftim për ja, ju garantoj kur do të jetë. Kur do të jetë mbledhja radhës? Mbledhjen e kaluar nuk keni pas asnjë njoftim. Okay. Dhe u pranua nga vetë antarët e mazhorancës aty që jo, s'ka pas njoftim. Ndërkohë që është detyrim dhe çdo mbledhje e Këshillit Bashkiak është e hapur për çdo qytetar të Shqipërisë. Patjetër, jo çdo qytetar të Shqipërisë mund vike salla. Okay. Shkon aty përmes mediave. Në mbledhjen e parë, dy media ishin jashtë bashkisë dhe nuk u lejuan të futen. Dhe rastësisht qelloi që ishin dy ekstremet politike, nuk po i themi emrat, po i përfaqësojnë dhe të gjithë njerëzit dinë që këtu është ekstremi i madh. Po kryesisht sot funksionon edhe me rrjetet sociale, zë gjë jepet nga rrjetet sociale. Ne kemi rrjetet sociale, kemi kushtetutë dhe kemi ligjin e vet. Ne nuk përmendet aty. Si tam që jemi në Shqipëri. Jo, ndjes, ka i kushtetutë, nuk shkruaj sy vend me aty rrjeti social. Okej. Sot është e hapur për çdo qytetar të Shqipërisë. Dhe është detyrim të njoftohen mediat për çdo mbledhje me përjashtim të rasteve kur është vendosur e kundërta. Okej. Okay. Nuk është vendosur e kundërta në asnjë nga këto raste, e mediat nuk janë pranishme. Çfarë ndodh? Pse nuk janë mediat pranishme? Sepse nuk duan që njerëzit marrin vesh se si vendoset aty brenda për fatin e tyre, për fatin e familjeve tyre, për fatin e gjithë komunitetit dhe të qytetit. Në këtë aspekt, transparenca është kyçe dhe është e detyruar me ligjin e transparencës për pushtetin vendor numër 139 të 2014 është thjesht zbatim ligji. Ke ingranuar totalisht me Këshillin Bashkiak edhe numrin e atij. Dgjoj, unë jam qytetar i Tiranës para se të isha në Këshill Bashkiak. Okay. Dhe do doja të mirë, gjithë jemi qytetarë Tiranës, por nuk e dim këtë ligj edhe me numër. Çfarë po mendohet sot për shkak? E shoh që e ke marrë shumë seriozisht. Jo, po çfarë po mendohet nesër që do bëhen me taksat tona? Se i paguajmë ne. Ka 240-250 milionë euro ajo bashki. Si miratohet ky buxhet? Çfarë fut brenda? Si diskutohet? Ja, ka njerëz që duan të dinë. Përballni ju në fund të vitit buxhetin e 2024 ose 2023-ën është 300 lat bosh, kështu që është okay. Janë gjëra të rëndësishme për çdo qytetar dhe në radh parë është zbatimi i ligjit. Po ja ku kthehemi ka i diskutimi i parë që Shqipëria nuk shquhet për zbatim ligjit, patjetër do ta zgjidhim ne këtë punë. Po. Do e shihni se si do ta zgjidhim. Transparencën e garantoni. Po fatkeqësisht më vjen shumë keq që duhet të përdorim metoda paralele kur mund të mendojmë metodat legjitime, ligjore dhe jemi të gjithë aty me qëllimin, unë shpresoj unë që çdo antar i Këshillit Bashkiak, pavarësisht nga forca politike që ka përzgjedhur, të jetë aty me parimin që ta çojë Tiranën përpara. Nëse të gjithë duam ta çojmë Tiranën përpara, opozitë dhe pozitë gjithë bashk, për çfarë arsye vendoset kjo perdja ndaj opinionit publik dhe ndaj medias? Kush është motivi? Ju pat parlamenti paraqitet. Është mediatikisht i hapur. Komisionet, ne i dhatë një nësërë. Po, jepen, është live. Ku janë këto të bashkisë? Pse nuk janë ato të bashkisë? Është një taj gjë, nuk asë një diferencë. Këtu flitet vetëm për Tiranë, aty flitet për gjithë Shqipërinë. Pse nuk janë mediat aty? Arsyeja është se ke gjëra për të mëshef, se nuk ka arsye pse të hedhësh perde diku. Të mbulosh diçka me batalinë. Ja, ato që tentojnë si pas ju shte fshen, ju i zbuloni dhe do jeni atje tani. Nuk do nxirni këmbën nga Këshilli Bashkiak. Po, pa tjetër që jo. Ajo ka qenë gabume, e dy po flisim për bojkotin. Okay, absolutisht, ajo ka qenë një gabim shumë i madh. Unë kam dënuar si qytetar aso kohë dhe po dënoj, po kam thonë në mënyrë të vazhdueshme ka qenë gabim i madh. Okay. Në mënyrë absolute jo, transparenca është kyçe. Po. Do bëjmë dhe propozimet tona, nuk kemi aty neve për të kundërshtu. Cilin do keni si synim tani për këtë ligj më i afër që ju do të çoni? Së pari. Që të lasim i gjëra pak më konkrete për këtë. Ju besoj nuk e dini, si media nuk ju ka njoftim që kanë fillu komisionet e këshillave, e këshilltarëve bashkiak të mblidhen ditën e sotme, nesërme, e pas nesër do ketë okay. Mbledhje. Për çfarë mblidhen? Po e thamë, sot për herë të parë, është, kanë filluar të mblidhen komisionet e këshillave bashkiak. Janë mbledhur disa janë mbledhur disa prej tyre. Do mlidhen gjithë me radhë, varësi të problematikave. Pra, de facto sot ka nisë ajo puna, le të themi, nëse hera parë ishte ceremoniale, po dhe aty kryetari i bashkisë nuk e di pse pati qef që atë ceremoninë ta bënte diku tjetër dhe jo aty ku e parashikon ligji.
që ditën e parë, domethënë, nisëm mirë këtë histori. Ndërkohë që hera dytë ishte thjesht për të ndihmuar familjet që kanë nevojë për mbështetje ekonomike dhe nuk pavarësisht se komisioni çështjeve sociale ishte mbledhur akoma, kishte një frymë që okay, ne vetë shkojmë aty, po kërkohet transparencë, pra si janë përzgjedhur sa familje, sepse unë mund t'ua jap, se është zyrtare, një tabel ku thot në njësi numër 1, 12 familje, kaq para. Këto 12 familje kanë ca kritere ligjore, shpresojnë, ka pas një garë, a mos ndoshta kanë qenë 18 familje që kanë pas nevojë, nga nga ta dim në këtë. Ose mund kanë qenë 10, por ose 10, gjithesi. Por çrëndsi ka. Po për të mos ta bllokuar procese, këto janë familje me të vërtet nevojë që marrin thërrime, ndihma ekonomike e tyre është me të vërtet thërrime, po kjo se duhet jemi të ndershëm këtu. Këto janë gjitha që vendosen nga qeveria, nuk është se vendosen nga pushteti vendor, ai thjesht i ekzekuton. Por kërkohet transparencë dhe nga ky moment ka filluar de facto puna e vërtet e Këshillit Bashkiak. Pra 12-et e parë nuk ishin shumë brum, po themi në frymë konstruktive, por shkohet aty, patjetër për bërë transparencë. Ja propozimi i parë, propozimi i parë, çdo gjë transparente. Okej, okay, transparenca tjetër, çfarë do keni para frikë për të folur? Po pse mos t'i themi gjëra? Hajde, jo, absolutisht transparenca është. S'kemi asnjë lloj diskutimi në këtë drejtim. Zbatim ligji 2. Çdo gjë, çdo para publike do shkojë, do deklarohet si shkon dhe ku shkon, si rrjedh nga është marrë dhe ku ka vajtur. Pa ndërrime destinacioni, se kemi parë këto ndërrime dhe destinacionit neve, i ka çdo qytetar i Tiranës, i vjen një mesazh të që kjo pagesa për parkingun tënd shkon për gjelbrimin e qytetit. Doli KLSH-ja para dy javësh, ja çoi kuventin dhe tha pylli orbital nuk ekziston. Se kemi nevojë të na thotë KLSH-ja, jo se ne nuk e dinim që Tirana nuk ka hapësirë. Nuk ka para dhe nuk ka hapësirë. Të gjitha këto janë elemente të rëndësishme dhe rrugës neve do çojmë dhe propozimet tona. Siç kemi nisur ti punojmë, do shkojmë ti çojmë atje sepse nëse janë për të mirën e qytetit, për mendimin tim nuk ka rëndësi. Nuk më thatë një, për shembull, një konkret. Tani pa dal nga komisioni, un jam shumë zyrtar. Komision fliten gjërat, aty duhet janë media, ne përgatitem dhe në komision flasim. E më pas flasim Këshill Bashkiak. Nuk shkojmë ne me premtime, nuk kam marrë fushata. Kam baruar fushatën, po si shkoj pa fushatën? Hands on the job, shkojmë punë, i dim neve çfarë duam bëjmë, çfarë duam propozojmë. Njëra nga këto është pikrisht kjo që po flasim. Transparencë për çdo para dhe për çdo lloj vendimi. Se do shihni juve një vendim i cili do miratohet me arrogancën e kartonit i bie pas nesër. Dhe do shihni juve që në fakt po të shihni lajmet dhe tuajat se ka paraqitur, është një gjë që de facto është kryqëzuar para dy vjetësh. Pra pas një miratim nga Këshilli Bashkiak, ka dhe një ministër aty, është kryetari i bashkisë, që nxjarri mediatikisht këtë, kur në fakt vendimi nuk që ka marrë akoma dhe po pritet që të merret pas nesër. Kjo gjë ka ndodhur që 2021-shin, por na prisni pas nesër për të thënë. Për vendimin, mirë, nuk na zbuluat asgjë. Jo, sepse do jetë gjithçka në kohën e dur. Nuk ka këtu pjesë për premtime, as për gjëra. Po na dërgoni njoftimin që ta kemi të paktën problemin. Njoftimin e ka për detyrë sekretaria e Këshillit Bashkiak dhe kryesia saj. Po nëse ju dëshironi, do t'ju anisim dhe neve dhe do përdorim dhe rrjetet sociale për t'informuar këdo. Për ndërgjegjësia, jo, edhe për rendet e ditës. Edhe kur janë çështje të rëndësishme. Se, gjitha kur janë gjitha mundësit mund të shfrytëzohen. Sepse vëre çështje të rëndësishme si rindërtimi shumë zonave që i kanë thy banesat, dhe i është premtuar që brenda i vitit do futen në shtëpi, si për shembull zonë 5 majit. Ka kaluar një vit e 8 muaj, ata janë akoma aty me bonusin e gjerat. Zdiet ku janë. Dhe doktor, nuk do i shkojmë më askujt rruspa tek shtëpia në 4 mjesec sepse do e dinë që në momentin e parë që diskutohet ajo gjë, që po duan t'ju prishin shtëpin, dhe do e marrin vesh muaj përpara që ka filluar ky diskutim për ju. Dhe jo ta zbuloni ju në 6 mjesit që shkon fëmija në shkollë dhe kur kthehet nga shkolla nuk ka më një shtëpi. Këto gjë në Tiranë nuk duhet ndodhin më pikë. Kjo është arsye pse ne jemi aty. Okej, mirë, doktor, më përmendët pak fushatën që ka mbaruar, por Partia Demokratike vijon me denoncimet për sa i përket 14 majit, do mbeten, do t'i dërgojnë këto, pra zoti Berisha dhe gjithë grupimi juaj do t'i dërgoni në përpara drejtësisë apo do prisnin që nga qielli spak televizi kryesisht për gjitha këto denoncime që bëni për ditë. Sot ishte i rradhës. Unë po flas sërish në rrugë institucionale, çfarë kam pasur unë, ja kam dërguar institucionet përkatës. Pra nuk flas me logjikën që hajde thjesht bëjmë debat. Dhe kështu mendoj unë që duhet jetë rruga. Çdo
shkelje do të quar patjetër në organet legjislatuese dhe do të quar patjetër për informim. Dhe ndaj faktorit ndërkombëtar. Përderisa ju thoni që keni fakte të çohet, atje dhe të verifikohen këto fakte. Që dhe puna juaj mos shkojë dëm. Jemi shumë dakord në këtë drejtim. Sërisht çdo shqiptar i bën atë pyetjen vetes. Pyetja numër 4 sot. I ishin zgjedhje të lira dhe të ndershme, ja bën secili pyetjen vetes. Okej, pyetja 4. Unë personalisht funksionoj me çka shoh, sa shoh një shkelje tek organi përkatës, të bëj detyrën e vet ai. Patjetër, pastaj në Shqipëri dhe këtu kanë ligjet, rikthehemi që tek fjalia e parë. Ligjet çështje rreshta të shkruar aty, po maliqi pastaj bën si don vet. Bën punën e vet. E rëndësishme është të kuptojmë një diçka. Pati një pjesëmarrje te etulet. Pati një pjesëmarrje te etulet për disa arsye. Pra, kjo është për te diskutimit. Dhe një fatkeqësisht, mendoj unë, një nga arsyet pse pati është dhe thirrje publike që u bën nga organet më të larta të shtetit dhe kryeministrin për të mos votuar. Realisht. Që një thirrje një shtet demokratik që i ka sy drejt Europës dhe drejt perëndimit, nga një kryetar shteti, për të mos ushtruar drejtën e votës, nga një kryetar shteti që unë e njoh si kryetari i shtetit tim, pavarësisht që unë s'kam votuar. Po. Po, me shumicë, unë mbështetem te demokracia, ka votuar shumica dhe patjetër. Të shkoj të bëj deklarata të këtilla që mos shkoni të votoni, ju kujtoj unë që vetëm ajo vota ju mbron nga diktatura. Vetëm se keni fuqinë e votës, nuk jeni në diktaturë. Po ditën që s'do ta keni, nuk ka më vlerë më asnjë shqiptar. Besoj se të gjithë kanë parasysh se si trajtohen sa mirë trajtohemi një muaj, dy muaj para zgjedhjeve. Po do kemi rritje rroga, pastaj janë 2025-ën, nuk ndodhen tashti, po gjoba nuk vete bashkjet dhe të këshu letra të tipit zotri qytetar ju informojnë që keni shkuar në kundravaj, mu duk vetja sikur esha në Helsinki. Po direkt të nesër me fillun. Zgjedhjet çdo muaj. Pastroj çdo rrugicë. Asfaltoj vetëm atë muaj. Ato dy muaj asfaltoheshin rrugica, po 4 vjet çfarë u bënte nuk dije. Dhe direkt sa mbaron ajo zgjedhje, direkt me një herë arrogancë absolute ndaj qytetarit dhe në çfarë do lloj nevoje ti. Ajo rrugica që u pastronte për bukurisht, kështu për ta bërë zgjeshë pikën e plurit. Ju bëju një foto tash nga rrugica e shpistime, të që ta keni kollaj, ta kuptoni çfarë gjendje. Patjetër do faji atyre që ndosin, no? S'ka asnjë diskutim këtu që hedhin gjëra, por ç'ishte më e pastë. Pse ju a them këtë? Mirë, po gjithsesi nuk e pranoni rezultatin, apo e keni pranuar ju zoti Ali Mehmeti? Po unë jam në këshill duke ushtruar detyrën antare. Jo, e keni pranuar rezultatin si humbje. Si humbje. Po. Nuk e kam ndonjë problem. Nuk e kam ndonjë problem të madh të them që unë njoh rezultatet sa herë ato janë institucionale. Ose më saktë, njihni fituesin në këtyre zgjedhjeve. Atëherë, do bëhemi konkret? Nëse unë nuk do të njihja, do të thotë që unë do isha në Këshillin Bashkiak. Okej. Apo jo, se unë jam i zgjedhur përmes votuesve tanë, që na kanë mbështetur pikërisht për të bërë këtë detyrë. Dhe po ju them, bojkotimi është i kaqen i gabum dhe nuk do ndodh më. Po flas për bojkotim, se dhe zoti Berisha shkon në parlament, po thotë këto zgjedhje thotë u vodhën. Ky për këtë e kam situatën. E njihni si rezultat? Unë flas gjithmonë me fakte, nuk flas me fjalë. Për sa kohë unë jam Këshill Bashkiak dhe ushtroj funksionin e marr shkurt këtyre zgjedhjeve. Tani ne po flasim. Tani a jeni dakord për protestat juve? Edhe një herë. Vetëm e drejta votës. Ndan nga diktatura. Ditën që mbarojnë votimet, ata ju harrojnë. Politikanë i harrojnë njerëzit. E dim gjithne, gjithne harrojme. Ama ato javë përpara shumë. Kjo është forca votës. Dhe po elshut me dorën tuaj vetë. Po. Dikur do thotë, por po ky popull nuk dashka me votu. Ti haqin fare këtë drejtën. Se ra. Patjetër ka mohu drejtën e qytetarëve shqiptar që janë jashtë kufive, edhe kjo kemi një shprehje gjykatës kushtetuese që është qartësisht antikushtetuese. Vetëm shteti evrop që e bën, që nuk lejon qytetarët e vet të votojnë atje ku ndodhen. Edhe Kosova, sërish, edhe Kosova nga ka përcyer. Me vot votojnë ata patjetër. Qofse duam të shkojmë drejt perëndimit, vlerat që mbar perëndimi nisen nga liria e votës dhe liria të folurit, e të shprehurit. Qofse ne me dorën tonë ja heqim vetes tonë këto, nesër mos qajmi më pse jemi në diktaturë. Hajde gjithë bashkë, të kemi lirit tona dhe lirit nuk t'i falë kush. Lufton për t'i marë dhe lufton për t'i mbajtur. Në 2-3 minutat e fundit, një koment përsa i përket një propozimi për protesta të opozitës, kemi parë shumë dhe pyetja e dytë është për zgjedhjen 29 korrikut. Nuk zgjidheni ju radhën të zgjidheni të përgjigjeni doktor?
23 korrikut. 29 korrikut për kryetar të Partisë Demokratike, zotit Basha. Mendova 23 korrikut të Rogozhinës. Jo, jo. Po, patjetër se unë me atë, ato e lidh, ato janë zgjedhje në vetë. Jo, a mirë, okay. Kemi edhe zgjedhje në PD, gjithsesi. Jo, ato janë zgjedhje brenda një grupazhi politik, brenda një subjekti politik. Them drejtën ka një 40-50 subjekte politike ndryshme në Shqipëri, a më shumë, ndoshta, kush e di sa janë fiks. Okay. Dhe kam aq shumë punë për të bërë, sa që nuk ndjek dot subjektet politike si zgjedhin drejtuesit e vet. Do t'i zgjedhin, shpresoj unë, në mënyrën sa më demokratike, që të jetë mundur brenda vetes. Në qoftë se antarët e vet duan një drejtues të caktuar, dhe zgjedhjet janë të vërteta që me të vërtetë antarët që kanë shprehë mendimin, forca është tek votuesit. Do të shihni edhe ta. Nëse votuesit ju duan juve për kryetare, mbaroi, nuk është çështje m'pëlqen apo s'pëlqen mua. Ju duan antarët tuaj dhe është mbyllur çështja. Do të shihni edhe të ardhmen një mundësi. Shumica vendos. Do të shihni. Por nuk është tregu më përpara që është respektuar shumica kënë. Okej. Kjo është e rëndësishme. Do të shihni edhe të ardhmen një mundësi bashkëpunimi me Luizin Bashën, sekretar të PD-s? Un parim do shifja një bashkëpunim me këdo që do kishte parime të qarta mbrojtëse të lirisë dhe që kupton ku jemi duke shku dhe ka një objektiv përbashkët ndryshimin e një situate nga ku kemi rënë e po bim për dit. Kjo është një spektër i gjërë totalisht dhe nuk ka lidhje me majt me djath, por ka lidhje me ata qytetarë që po mendojnë sot dhe po i bëjmë pyetjeve, ore, ja vlen më të rrim Shqipëri dhe të vë... Pyetja e pestë për sot. Ja, gjashta, nuk e di sa e bëjmë. E pesta, se kam bajtë shënime më ndjetani. E kuptoni që jemi në një popull në kovadis, jemi në pikë pyetje. Ja vlen më të qëndrosh apo të hikim? Ja, kjo pyetje do të shtruar sot. A vlen të qëndrojmë apo të hikim? Çdo person në Shqipëri. Po, a duhet të stimulojmë që qëndrojnë këtu? Ne, si mund të stimulojmë ne? Mund të stimulojmë, e bëjnë do të ata që e prishën? Pra, ata që e prishën... Ju jeni pjesë e opozitës, a do të jeni ju zërë që do të stimuloni shqiptarët që ndrojnë këtu, mos të argohen nga sistemi? Me këdo forcë politikë, apo shoqëri civile, apo individ thjesht, brënda apo jashtë kufive, të cilët duan që të bjerë poshtë kjo parim që neve duan të ja bëjmë ferë jetën shqiptarëve në Shqipëri, por ama i lejmë dyrët hapë që t'hikin ande jashtë. Kur hikin atje jashtë, i duan vetëm për paratë që na sjellin nga remitancat, pas mendimin e tyre nuk e duam nga atje. Mund si shblejnë në një abonim televizori dhe ka që dum, nuk na duen për më shumë. Për vota jo e jo, se dherë da njëse kanë nuk i japim më asë një drejt, janë zjerim shpirtin sa arvin ato këtu me pushime, se zbulojnë që shpia ty në s'ka më drita, s'ka më huj, s'ka më papa, do argjën kone vetë për të marë, dhe harrojmë që ato sjellin 18% buxhetit të shtetit me remitancat e tyre Shqipëri. Janë ndër kontribusit më të mëdhej për Shqipërinë. Zbatojmë kushtetutën, siç kemi vendosur me të mira dhe me të qiat të saj. Kjo mund të bënte pak më optimist. Zbatojmë kushtetutën dhe jemi me çdo palë që kupton që kemi një problem dhe duam ta zbatojmë. Faleminderit shumë doktor që ishit në front line. Na keni lënë detyrë shtëpi e pesë pyetje që të gjithë duhet i reflektojmë sot edhe të pyesim veten. Mos prisin që zgjidhjet vinë nga qielli. Zgjidhjet mund t'i japim vetëm bashk. Mund të vëmë krahët në punë, vetë nuk zgjidhen hapet. Edhe forca dhe vota. Atje është e drejta e çdo shqiptare. Mendim i lirë personal dhe jo mendim thjesht imponum nga mediat apo më tha filani dhe fistiku. More mendoj herë për veten tënde. Nuk meriton një brez prindësh dhe gjyshësh quhet i aftë nëse s'po mendon për fëmijët dhe për niprit e vet. Mendo pak për të ardhmen e tyre. Përndysh ato do mendojnë për të ardhmen e vet dhe do hiken, e ne do mbesim një popull plak siç po mbetemi. Nuk shtojmë asnjë fjalë. Faleminderit që ishit në front line. Faleminderit juve. Mirë, faleminderit dhe juve, të nderuar televizionistë që ndruat me ne. Ky ishte front line për sot. Ju le takimin e radhës të enten në orën 19:30 deri atëherë nga unë Marcela Karapanço. Natën e mirë.